Një plagosje me armë në një gjimnaz të qytetit të Laçit dy ditë më parë u kalua si një sherr banal mes adoleshentësh. Sidoqoftë, edhe pse një ngjarje shumë e rëndë që ndodhi në mes të një institucioni arsimor, drejtoret apo mësuesit e gjimnazit atë shtjefin gjyqovi nuk janë prononcuar dhe as kanë dhënë asnjë reagim për plagosjen me armë të një 15 vjeçari nga një tjetër nxënës në gjimnaz. Duke mos ditur motivin e kësaj ngjarje të rënd, aq më tepër duke mos marr asnjë reagim për ngjarjen, si të ishte një batutë mes adoleshentëve, ngrihet edhe shqetësimi për këtë heshtje të institucioneve, ndërsa aktivistët i japin edhe sqarimet e tyre. Ato zbardhin detajet të ndodhive jashtë normales në gjimnazin atë shtjefën Gjeqovi, të cilat janë kthyer në një zakon. Ato shprehen se të miturit konsumojnë lëndë narkotike brenda gjimnazit. Por ato që e cilësojnë si një skandal është fakti se adoleshentët mbajnë armë për loj. Të futet kaq lehtësisht dhe i armatosur në ambientet e shkollës dhe të mos raportohet nga mësuesit apo drejtuesit, kjo është skandaloze. Absolutisht duhet të marrin masa për këtë gjë, sepse nuk është rast izoluar, nuk është rast i parë. Të rinjtë aty konsumojnë lëndë narkotike dhe shtënë dhe më përpara dhe prap ka një heshtje totale të institucioneve, pashtu të zyrës arsimore, se fakti që një njeri që plagoset transportohet me makinë personale, me makinë private në spital dhe nuk njoftohet as ambulanca, as policia, kjo është shumë e rëndë. Oficerët e sigurisë tash deri më sot kanë luajtur një rol thjesht për të plotësuar pozicionin vakant, por nuk ka pasur, nuk kanë fare kontakt me policinë, me institucionet përgjegjëse. Ky rast nuk është as i pari, as i fundit dhe as i paparalajmëruar në fakt nga ana e komunitetit. Sepse kemi organizuar një pyetësor drejtuar gjimnazistëve të Kurbinit, të cilët janë përgjigjur se në mjediset e shkollave të tyre kanë parë jo vetëm armë zjarri që është ulëritse, por edhe lloje të substancave të tjera narkotike. Tu nuk bëhet fjalë për një sherr. Këtu bëhet fjalë për të rinj që janë mësuar të lozin me armë, për të rinj që mendojnë se arma atyre u jep pushtet dhe i burreron dhe nuk e ndjejnë as gabim të mbajtur të armës, përveç se ndjehen ata gangsterët dhe të vlerësuarit e komunitetit. Edhe pse ende nuk ka një reagim nga ana e policisë, aktivistët shprehen se adoleshenti ka hyrë në shkollë me armë zjarri, ndërsa oficerët e sigurisë në shkolla nuk janë prononcuar, pasi sipas tyre ngjarja ka ndodhur jashtë gjimnazit. Konflikti mes nxënësve të gjimnazit të Laçit ndodhi rreth orës 12:20 minuta të sahanës, jashtë ambienteve të shkollës, ku pas një debati verbal për motive të dobëta, 17 vjeçari me inicialet AG nxori pistoletën që mbante me vete në shkollë dhe qelloi në këmbë 15 vjeçarin LR, duke lënë atë të plagosur. Ajo dërgua më njëherë për ndihmë mjekësore në spitalin e Laçit, nga ku bëhet e ditur se ndodhet nën kujdesin e bluzave të bardha jashtë rrezikut për jetën.